2012 ka shënuar momentin kur trupi i pajetit deputetit Sokollol Dashi ka hyrë për të fundit herë në ambientet e kuvendit të Shqipërisë, duke ndërprerë tragjikisht bashkë me jetën edhe mandatin e katërt si deputet. Me flamurin në gjysmë shtizë, muzikën funebre, tronditjen dhe shokun e familjarve, miqve bashkëpunëtorve të ngushtë e kundërshtarve politik, ish kolegve gazetare qindra qytetarve, në hollin e parlamentit ka nisur homazhet për një nga kontribuesit e mëdhenj të politikës shqiptare, demokratizimit të saj e zërin e spikatur të podiumit të legislativit. Për drejtuesit më të lartë të politikës shqiptare dhe medias gjithashtu, nuk ka pasur fjalë për ngushëllimin e familjarëve të deputetit 41 vjeçar, nënës së tij, babait, bashkëshortë e Sengeleda, dy djemve të tij Glauk e Kleit, vëllait të afërmve e miqve të shumtë që siç u shprehen, refuzojnë ta besojnë se Sokolli nuk është më. Njëri nga politikanët më të talentuar, njëri nga zërat më të fuqishëm, qeveritarët më eficient, një personalitet poliedrik, i cili është shënuar në memorin e kohës me veprat pavdekshme. Ndahet sot nga ne, Sokollol Dashi jeton dhe do jetoj midis nesh me veprën e tij, me trashëgiminë e tij, me gjithçka i bëri për Partinë Demokratike, për vendin, për kombin e tij. Kishte ai korajo të jashtëzakonshëm. Kishte me një humor, me një simpati, me një guxim. E kam dashur shumë Sokollin. Kishte një instinkt politik të rrallë. Një demokrat i jashtëzakonshëm. Kemi humbur një koleg të jashtëzakonshëm. Do e sillim ndërmend Sokollol Dashin si një zë të fortë, këmbgules në kryerjen e detyrave që ishin ngarkuar, që në fillimet e karrierës së tij si gazetar dhe më vonë si politikan, shkruan presidenti Bujar Nishani në faqen zyrtare të presidencës pas homazheve në kuvend. Pavarësisht se në vizitë zyrtare jashtë vendit, kryeministri Edi Rama është rikthyer në Tiranë për të nderuar dhe bërë homazhe deputetit të Partisë Demokratike, me të cilin është përballur dy herë gjatë karrierës së tij politike, në komisionin hetimor ndaj tij dhe në garën për Bashkinë e Tiranës në 2007-ën. Megjithse nuk kemi takuar ndonjëherë, thot kreu i qeverisë, në distancë e kam vlerësuar shumë Hazër Xhevapin prej ministresi brillant, siç e cilëson ai, akull dhe shpuz. Ndër të pakta debatet televizive që ndiqja me dëshirë, që në ato kur në anën tjetër përballë të mijëve, ishte Sokollol Dashi, thot Rama, ndër të tjera duke ju kujtuar të gjithve, se Sokollol Dashi la një boshllok të rëndësishëm për ai shumë njerëz sa u vunë sot në radhë, pa dallim, për t'i thënë me dhimbje sinqerisht lam të mirë. Një humbje pa drejtë dhe një dhimbje pa merituar, e cilëson krye parlamentari Ilir Meta në radhët e shkruara për ish kolegun Sokollol Dashi. Me ikjen e tij Sokolli na jep edhe një shans tjetër për të menduar se jemi qenie njerëzore përpara se të ndahemi për politikë, thot krye parlamentari. Dhimbja i ka renditur të gjithë politikanët në një krah, thot Gramoz Ruçi, duke vënë theksin te kontributi i Sokollol Dashit, i cili që prej aktivizimit të tij në lëvizjen e dhjetorit 90 i dha veç vlera skenës politike shqiptare dhe miqësive të forta të lidhura në këtë sallë parlamenti. Një humbje tragjike për familjen, për bashkëshorten, për fëmijët, për publicistikën shqiptare, për opozitën shqiptare, për politikanët shqiptar. Pavarësisht se jemi kundërshtar politik, po ne me dhimbje jemi këtu të gjithë si grup parlamentar për të nderuar dhe për të respektuar si njeri, si politikan dhe si kundërshtar vllajin, mikun, kolegun tonë të dashur Sokollol Dashi. Nuk ishte radha e Sokollol Dashit të të ishkruaj ministri Fatos Nano. Sokollol Dashi ishte një nga ne politikanët e tranzicionit me sakrificat, kontributet dhe debatet që i shoqërojnë të gjithë. Fatkesia është që iku pa radhë, nuk ishte radha e tij. Dhe sigurisht do t'i mungojë jo vetëm familjes, por dhe politikës dhe të ardhmes. Ndarja e parakoshme nga jeta e politikanit demokrat ka bashkuar politikën shqiptare në mbar trevat e saj,
kudo ndër shqiptarë sot ka dhimbje, deklaruan përfaqësuesit më të lartë të politikës kosovare pas somasheve. Shprehim kushtime familjes, Partisë Demokratike, popullit shqiptar, parlamentarëve, për humbjen e njeriu shumë të rëndësishëm, një shqiptari që është munduar të rrezatojë pozitivitet në zhvillimet tona të përgjithshme edhe në Shqipëri, por edhe jashtë Shqipërisë. Por mesazhin më të fortë dhe solidaritetin më të madh për humbjen e Sokollol Dashit, e dhanë qytetarët që mbushën si rradhherë oborrin dhe hollin e parlamentit. Zoti na është dëshmitar, që do të doni me gjithë forcën që njeriu ndryn në shpirt, që kjo sot më mos ishte një ditë e vërtetë. Luftonte për drejtat demokratike të shqiptarëve dhe të Shqipërisë, që askusht mos përsekutohej më dhe të vuante si vuajti ai dhe familja e tij. Dhe ne jemi sot këtu për të premtuar mes dhimbjes dhe lodhve se betimi yt Sokol është edhe betimi ynë. Dam të mirë i dashur mik dhe vlla, u prefsh në paqe. Pak pas orës 14 janë mbyllur homazhet në kuvendin e Shqipërisë. Prej nga arkivoli me trupin e pajete deputetit Sokollol Dashi, është nisur po në banesën e fundit, por për kolegët e ti, si shumë prej tyre pohuan, Koli, si që thristin të gjithë, është i gjallë në parlament dhe politikë.